Një dit pas varrosjes së generalit të vrar Kasim Soleimani u ndez qielli mbi Iran. 10 raketa balistike kanë shpërthyer në territorin e shtetit fshin Irakut. Një pjesë e tyre kanë goditur 2 baza amerikane. Televizioni shtetror iranian kumtoi se në sulme ndaj 2 bazave amerikane në Irak, Irbil dhe Ais el Asad, janë vrarë së paku 80 amerikan. Garda revolucionare iraniane, e cila mori përgjegjësim për sulmet, theksoi se sulmet ndaj bazave janë hakmarrje për vrasjen e komandantit të njësisë Quds, Kasim Soleimani. Ministri iranian për punë të jashtme, Mohammed Javad Zarif, tha se Irani ka ndërmarrë masa proporcionale për vendmbrojtje në përputhje me nenin 51 të deklaratës së Kombeve të Bashkuara dhe në bazë të asaj se prej ku është kryer sulmi frikacak kundër shtetasve iranian. Well, we did not start this process of escalation. Ne nuk e filluam këtë proces të eskalimit. Shëbat u thoqën luftë ekonomike kundër Iranit. Shëbat duhet të vendisohen. Prezenca e popullit iranian në rrugët e shumë qyteteve, pa presedan në histori, deti me njerëz, duhet të bëjë shëbat të vendisohen, duhet të ndalojnë së dëgjuari klanet, duhet të bazojnë politikën e tyre në realitetin. Administrata e Donald Trumpit i konfirmoi sulmet, megjithatë nuk ka konfirmim për viktima, sipas informacioneve të fundit. Forcat amerikane në rajon po rigrupohen, ndërsa nga territori i SBA-ve, drejt bazave të tyre në lindjen e afërt janë drejtuar edhe disa bombarder B-52. Pasi në Twitter e shkroi se po kryhet vlerësimi i dëmeve dhe viktimave dhe se SBA-ja ka ushtrinë më të fuqishme në botë. Disa orë më pas, Trumpi mbajti fjalim të jashtëzakonshëm, tha se derisa të jetë ai president, Irani nuk do të ketë armë bërthamore. Demantoi se ka ushtar amerikan të lënduar apo viktima. The American people should be extremely grateful and happy. No Americans were harmed in last night's attack by the Iranian regime. We suffered no casualties. All of our soldiers are safe and only minimal damage was sustained at our military bases. Our great American forces are prepared for anything. Por presidenti amerikan nuk u përgjigj se çfarë hapi do të ndërmarrin, edhe pse para sulmit në Iran, në Twitter shkroi se në shënjë strëmbajnë mbi 50 objekte kulturore dhe civile. Ai tha se po i shqyrtojnë opsionet dhe paralajmëroi se do të përforcojnë sanksionet ndaj Iranit. Në fjalimin e tij kërkoi prezencë më të lartë të forcave të NATO-s në lindjen e afërt. Irani kumtoi se sulmi është për hakmarrje për vrasjen e generalit Soleimani.